Influenceria Sara Bilali ju ka dhënë fund dilemave dhe pyetjeve ishte apo jo Arbana Osmani tek eventi i brëmshëm. Mes shumë diskutimeve, bojkotoi apo jo Arbana Osmani, tashmë kemi një përgjigje. Dhe duhet thënë që Arbana është shumë e zonja në marketing për të bërë që një pjesë e vëmendjes të zhvendosej tek ajo. Blogerja Sara Bilali publikoi një foto të saj ku shfaqej krah Arbana Osmanit, mbrëmjen e djeshme në Pallatin e Kongreseve. E veshur në të zeza dhe mjaft elegante shfaqet Arbana në këtë foto, të cilën e ka shpërndar një Insta story duke falenderuar të gjithë ata që kanë qenë aty dhe i kanë dhuruar dashuri moderatores në këtë mbrëmje të veçantë për Top Media.